Dhimbje madhe është duke u përjetuar edhe në familjen e David Lalës, 17 vjeçarit, i cili një ditë më parë ka goditur me thik një bashkëmoshatar të tij. Të dy prindrit, por dhe të gjithë familjarët janë të prekur shumë rënd nga kjo ngjarje. Ata i shprehin dhimbjen, por i kërkojnë dhe falje familjes tjetër të 16 vjeçarit. Babai me lot në sy ka thënë se kjo është një humbje e dytë për familjen e tij, pas humbjes 3 vjet më parë të djalit të madh. Sipas tyre, Davi është kuruar para disa kohësh pas humbjes së vllait të madh nga një psikolog, por nuk dihet se pse arriti deri në këtë pikë. Familjarët me lot në sy e të dëshpëruar i kërkojnë falje familjes tjetër. Mirë familja që ashtu që e përballonte. I kam hek vet, i kërkojnë ndjes familjes Angelës. I kam qu afër 5 persona familjes ati. Tashi nuk kam pranu normal që do të pranojnë. A kuptan, ka një ditë zezë sot, të unë përjetoj më shumë nga to, rëzi, ka to janë si të tremu, po unë njerë, e di që e kam hek vet nga 3 vjetë me fëmin tim. Po, që unë të tha përse u grind me bashkë më shatarin e ti? Si e dëlishend, pëse më shikon, pëse së shikoj, a kuptan, një fillu, kanë fillu share dhe do. Ishin dy djemë? Jo, jo, farë, asëm si një. I friksuar jo, vetëm se jam i likështuar po, i friksuar jo, sësh. Keqim vjen sa dush për familjen, ligjit veproj vetë, a kuptan, usë vendosë sa do dëno djali, sa do bëhet djali. Të s'flenë mo nga 3 vjetë këtu. Po ku flenë qunat? Qunat flenë e mamë në vetë. Të shirë fejë unë të skandalë. Adhe, në boni devi këte, jemi morë me psikologë, me fëmijë, me kështë, se nuk dhe asë në Shqipëri, më këta rezultatë, se shumë. Devi ishte shumë nervosë, shumë. Në boni këte hata me Angelën.